Socialistët vijojnë të pashqetësuar fushatën pavarësisht nga anulimi i dekretit për datën e zgjedhjeve. Në qytetin e Vlorës, sekretari i për çështjet zgjedhore Damian Gjiknuri prezantoi kryetarin aktual të bashkisë Dritan Leli për një mandat të dytë. Edhe në cilësinë e drejtuesit politik të qarkut, Gjiknuri sqaroi se zgjedhjet do të mbahen më 30 qershor. Dekreti i presidentit është një shprehje e popullit, një vrim në ujë. Nuk ka asnjë vlerë juridike. Po e them çu popullorçe. Sepse zgjedhjet përcaktohen një herë dhe zgjedhjet nuk i kemi në dorë ne sa herë kemi qejf të ndryshojmë datën e zgjedhjeve. Një votë për stabilitetin dhe që ky vend mos kthehet më si më përpara, unë them duhet ta bëjmë gjithë. Pra çdo vlenjat, edhe ai që se do Partinë Socialiste, të dalë dhe të jap një votë për stabilitetin, sepse mjaft ky vend ka humbur, ka dhënë gjakë, mjaft ky vend ka vuajtur dhe është mbrapa Evropës dhe ne me këta njerëz që kanë mbajtur peng këtë vend, ne duhet japin një mësim. Do të them më mirë se Vlora askush mos ta bëj këtë. Sipas Gjiknurit, koha e fjalëve ka mbaruar pasi vota në 30 qershor është votë për integrimin e Shqipërisë, ndërsa kandidati Leli foli për projektet që do të realizohen në mandatin e dytë. Në mandatin e ri, rikonstruksionin e teatrit Petro Marko të Vlorës. Duam që t'i japim dhe t'i rijapim vlerë të madhe historisë, vlerë të madhe pavarësisë, vlerë të madhe muzeut më të rëndësishëm të kombit shqiptar, muzeut të pavarësisë në Vlorë. Leli u kërkoi qytetarëve të bashkohen më 30 qershor për të çuar më tej projektet për zhvillimin e qytetit.